Denuncia e Vllaznisë Klaudia Borçi po rritet nga dita në ditë me mbështetjen e teknikut të Nikolin Leka. Sot një aktivizim në pjesën e dytë dhe më njëherë goditjet shtyllën. Urime Klaudia. Faleminderit, po normal që është besimi i trajnerëve që e muta për me lujt. Në fakt e veçanta juaj është aktivizimi në Ligën e Kampionëve, keni luajtur në Paris në një moshë 16 vjeçare që është jeni në faktat që keni debutuar në këtë moshë. Në më që është besimi i stafit të presidentit dhe që besunim që pak të një të minuta që në të fusha, të luaja. Aktivizimin e Paris ishte i veçantë, ishte me emocione për ju? Po, normal që është emocion se të luajt me ekipet ma të Europës, me Parisin edhe që të luash Champions League moshën 16 vjeçare është një shumë e madhe. Jini për këra me gjithë njëra në asurmusit më potente, më thëmë me mira Shqipëris. Është një fat për ju kjo? Po, se për me gje është ilu im dhe është fat dhe është gjenje mirë që në servizën me te edhe luaj me te. Cilët janë objektivat e Klaudjës në vazhdim? Objektivat normal që të arri sa më shumë me Vllaznin, sa më shumë suksese. Për krahas Vllaznisë jeni dhantar ekipit kombëtar, duke e përfaqësuar uniformën në kushtesi mjaft mirë si titullarin në fushë. E tash edhe sa më lart me arrime kombëtaren, me shku te kombëtare edhe sa më lart që të arrim. Marrëdhëniet me dhe bashkëpunimi me trajnerin Nikolin Leka dhe presidentin Matia që po japin besimin e duhur. Është okay? Është okay që t'japin besimin që besojnë tek ti, por që duhet puna dhe që një ditë jem dhënë pjesë e formacionit që në minutet e para, si në kampionat dhe në Champions League. Falë urime, suksese. Faleminderit.